Që paroj e vjetër është një fshat i veçant në jug të Shqipëris për nga ndërthimet qindra vjeçare dhe vlerat historike dhe natyrore. Banorët po bëjnë përpjekje të ruajnë shtëpit dhe të nxisin interesin e turistëve vendas dhe tuaj. Korrespondenti Raimond Kola ishte në Qeparo dhe përgatiti raportajin. Banorët e fshatrave të vjetër të jugut të Shqipëris po bëjnë përpjekje për të ruajtur traditat në zonat e tyre. Në fshatin e vjetër të Qeparojt, banorët ka nisur të rindërtojnë shtëpit e vjetra dhe të shfrytëzojnë prurjen turistike. Një rrugë e ngushte përpjet për shkon kodrën me sulimve për të ngjitur në Qeparojt e vjetër, fshati që sipas legjendës u ndërtua atje ku shndriste në errësir një dritë e bekuar. Jorgo Pali, një nga banorët e vjetër të Qeparojt, thotë se ky fshat gjatë periudhës komuniste kishte mbi 1200 banorë, por tani atë e ka ngrënë emigracioni. Fshati ka pas rreth 270 familje, shtëpi të banuara. Kemi qenë rreth 1200 forca pune. Po fshatin e hëngre emigracioni. Hëngre emigracioni. Në emigracion i kanë të gjithë. Vet Jorgo ka punuar mësues dhe një ditë e gjeti shkollën e tij me 4 nxënës. Shkoj tek drejtori dhe i tha se i vinte turp të merrte rrogën e shtetit. Më pas u nisa dhe vetë në Greqi, ku ishin shumica e bashkëshatarëve të tij. Unë isha përgjegjës i shkollës, mbeta me 3-4 nxënës. Më vinte turp të marrja rrogën e shtetit me 3-4 nxënës. Edhe vetë dhe kryetari i këshillit i thom, o zotni, thome, urdo qërqat e shkollës, i thom, nuk e kam shumë të rëndë thash të marrë rrogën e shtetit me kaqin nxënës thash. E mbyllë dhe i ka dhe unë pëse. Nuk është e vështirë të kuptosh braktisjen e madhe kur shesh shtëpi të mbyllura, por ndërsa që paratësit kanë ikur në emigracion, banor të tjerë të ardhur nga zonat e veriut merren me punë të ndryshme në fshat. Margarita Cani është nga Dibra, ka 5 fëmijë dhe i ri duke punuar në Qeparo. Margarita thotë se erdhën rastësisht para 10 vitesh dhe jeton në harmoni me ata pak banor që jetojnë ende në fshatin e vjetar. Margarita, me çfarë merresh kryesisht në Qeparo? Bim, me ulej, me çdo lloj pune, me plaka. Në Behar vin plot, kurse në Dimër më pak, vetëm pleshe plaka, se hikin tutje në Greqi. Ne na i kemi ato vështërsit tona, ka vështërsi se papunësi e madhe është. Fëmijët janë në shkollë, janë 3-4 fëmijë që ishin në shkollë, gjendja ekonomike ka rënë, po thuaj se ka rënë shumë. Margarita thotë se nëse nuk hapet ndërtimi dhe restaurimi i shtëpive të vjetra, ajo do ta ketë të vështirë të siguroj bukën për fëmijët e saj. Jemi 10-15 familje që kemi ardhur nga Kuçin, nga Dibra, nga Librazhdi, nga Elbasani. Fshati më pëlqen, marrëdhënia me Qeparotasit më pëlqen shumë, kam shumë marrëdhënie të mira me to, vetë vin në lekje në të mira për çdo gjë. Më respektojnë, i respektoj shumë, janë shumë mirënjohës ndaj ne të ardhurve. Mirë, po s'kan, po s'u hap ndërtimi i punë, s'kan që të na punësojnë ne. Se pleshe plaka ka këtu s'ka. Ndërsa Nestur Hysa është kthyer nga emigrimi në Greqi dhe po rregullon shtëpinë e tij në qendër të fshatit. 25 vite në Greqi e kanë lodhur atë në punët me gurë që ka bërë dhe atje. Qeparoi ka një traditë ndërtimi, thot ai, që duhet të ruajtur. Guri është i vështirë të punohet, por është i bukur. Me gurin e vendit punohet. Është guri fort, punohet në... Është pak i vështirë, po bëhet i fortë. Në fshat janë restauruar mjaft banesa, thot Jorgo Pali, por tani ky proces është ndërprer. Edhe Banka Botërore ka ndihmuar disa shtëpi në kuadër të një projekti Çati dhe Fasada, ku banorët ndihmohen në shumë në rreth $7000 për të restauruar shtëpitë e tyre. Jorgo Pali thot se shtetas të huaj si francez dhe anglez kanë nisur të blejnë shtëpi dhe t'i rregullojnë ato në Qeparojnë e vjetër. Shumë turisti pas Jorgos ngjiten në këtë fshat unikal për të shijuar mënyrën e ndërtimit të shtëpive dhe pamjet mbreslënëse buzdetit, por banorët janë të brengosur se vitet e fundit pjesët poshtë në Qeparojnë e ri kanë nisur të cënohen nga ndërtimet. Qeparojnë i vjetër ka mjaft histori ndëshkimesh gjatë regjimit komunist, ku pati dhe familje që vuajtën sepse dëgjonin fshehurazi zërin e Amerikës. Jorgo thotë se disa qeparotas vuajtën burgu ndërsa familjarë të tyre u persekutuan nga regjimi. Dhe më ka qenë 60 dhe në 70, njëherë kanë qenë vitet më të egra. Ndëshkimin më të rëndë e ka marë një bashkëtare jonë që sot nuk jeton, që një quajtur si Moguma. Dhe fëmijët janë trajtuar shumë keqë, kishe shumë familje. Edhe babaj me dëgjonde zërën e Amerikës, po dëgjonde shumë i fshehur,
vetëm në dhomë, e ka pa një ditë, më qështë ajë stacion Shqipë, thëmë? Êshtë Prishtinë, më thëmë, po dhe Prishtinë e kënë ndërluar. Banorët e qeparojit janë optimiste, bashkëtarët e tyre do të kthehen një ditë nga emigracioni dhe fshati do të fitoj shkëlqimin e dikurshëm. Shtëpit që ka njësur të ripërtërihen, shojnë poshfushës me agrume dhe deti të paan, me shpresë se një ditë brenda tyre do të gjalloj jeta e banorëve të mërguar. Për Zërin e Amerikës nga qeparoj vjetër Raymond Kola.